Qytetarët e Ferizajt përmendojnë se pandemia ka pasur efektin në ngritjen e çmimeve të barnave dhe artikujve të konsumit të gjerë. Madje thonë se krahasuar me periudhën parashfaqjes së pandemisë, çmimi i disa barna për disa sëmundje kronike ka lëvizur shumë. Jo, vëllai, shumë keq. Ta duhet dënuar. Unë kam pas do kukra mi marë, në vend që mi pagu 15 euro, i kam pagu 27 euro. A 15 euro në përkejt apotekat, a 27 euro i kam pagu. Ka ngritje çmime, trektorë si do mos ka janë të mujt, i publin për të uke janë të shtëri. O, bebas, o, kjo pandemi, nuk ka pandemi, po kjo është kajni. Vadahi, për di shka më thonë, nuk di që jasë shto në shu që në kam me kukra, që i merë 4 loje kukra, i merë, që mi më shashto, dikun ka njëp, dikun vish, ka lëviz, paka mo. Në anën tjetër, shef inspektoratit në Feriza e Ridvan Berisha, thotë se subjektet afariste mund të vëjnë lëvizjet e çmimeve, por jo edhe të manipulojnë me to. Sipas tij, inspektorati reagon vetëm në raste nëse nuk përputhet çmimi i arkës me atë të raftit, ndërsa marxhën e çmimit sipas tij e kontrollon administrata tatimore e Kosovës. Ne, sektori inspektoratit, inspektorët e tregut konkretisht, mbot ligjit për mbrojtjen e konsumatorit, si ma kanë shpjegu, lejohet, mund të lejohet se është treg i lirë, mund të ketë lëvizje çmimi, po jo manipulim çmimi. Neve në inspektorat, atë që ka mujna me mbulu është nëse ka manipulim, nuk përputhet çmimi në argë dhe kas, ka skadencë të produktit, ka produkt prishur, dhe me thonë, këto janë paka shumë pikat që na mujna me inicu procedura. Kurse sa i përket ngritjes e çmimeve, si e ka bledhë dhe si e shetë, diferenca së është në mes, është kompetencë e inspektorat të administratës të atimore të Kosovës, sepse ata i kontrollojnë edhe duda doganor, si e kam prunë që me qëfar qmimi e shetë dhe apagun të atim për atë diferencë që e ngritë. Pa vërshesh kësaj, qytetarët thonë se pandemia ka pasur ndikimin në ngritjen e çmimeve, sidomos gjatë ditëve të para të saj, kur kufit ishin të mbyllur, ndërsa tash kanë pushtuar arsyet për të qenë çmimet e njëjta, thonë ata. Në inspektorat bëjnë me dije se këtë çështje duhet ta ketë parasysh administrata tatimore e Kosovës. Ja, nuk ban me shmëzu se anë shumë dami ma për popë, se po shije që popë dhe në gjendje të mjerushme, s'ka më mjerë të otë njëri pak, sa da kodë mi ndimuna, që se qëtë ku nuk ndimun një një tjetër të atëherë, shka pritët për këtë. Êshtë problematik që inspektorat komunal, që i kam unë në nëmbrel, nuk kanë kompetenca për shqyrtimin e asaj pike. Dhe më thonë, është bjenë në domenin e inspektorat të administratës të atimore të Kosovës. Në këtë kohë të shfaqjes së vështirësive financiare, ekonomitë familjare po konsiderohen të rrezikuara, kur kësaj shtohet edhe kosto i çmimeve, kjo gjendje sa vije rëndohet edhe më shumë. Në këtë situatë, institucionet janë ato që duhet të vendosin kontroll më të madh të tregut.